të nderuar të pranishëm, i nderuar kryetari i Komunës së Gushtrisë, zotri Feriti Drizi. I nderuar presidenti i Republikës së Kosovës, shkëlqësia juaj zonja Vjosa Osmani. I nderuar kryeministri i Republikës së Kosovës, zotri Albin Kurti. I nderuar ministri i Mbrojtjes, zotri Ejup Maqedonci. I nderuar kryetari i Komunës së Mitrovicës, zotri Bedri Hamza. I nderuar ish kryeministër Haradinaj, të nderuar deputet të kuvendit të Republikës së Kosovës, shumë të respektuar familjar të martirve të rënë në masakrën e 2 majit, të nderuar përfaqësues të shoqatave, të partive politike, institucioneve qendrore e komunale, të nderuar të gjithë ju të pranishëm. Si çdo vit, jemi mbledhur edhe sot në studime për të përkujtuar të gjithë ata martirë të rënë më 2 maj të vitit 1999. Një tjetër dëshmi kjo e mizorisë së pushtuesit sërb ndaj popullatës së pafajshmit civile. Ngjarje të tilla të rënda, masakra në çdo cep të Kosovës, rrëthejnë për atë në cilën kaloi populli ynë i liridashës. Këto plagë janë mjaft të rënda e të pashëruara ende. Të tilla do të vazhdojnë të jenë edhe për gjenerata e brezat të tërë. Prandaj, duke respektuar gjakun e të rëndve, do t'ju lusja për 1 minutë heshtje. Lavdi. Në hyrje të kësaj akademie përkujtimore, ftoj që fjalën të marë kryetari i Komunës së Gushtrisë, zotri Ferit Idrizi. E nderuara Presidente e Republikës së Kosovës, shkëlqësi zonja Osmani. E nderuar Kryeminister i Republikës së Kosovës, zotri Albin Kurti. E nderuar kryetar i Komunës së Mitrovicës, nën kryetari Partisë Demokratike, zotri Bedri Hamza. E nderuar ish kryeminister, kryetari Aleancës për Armërinë e Kosovës, zoti Ramush Haradinaj, të nderuar ra familje të dëshmorëve, të martirëve, të nderuara përfaqësues të pushtetit lokal dhe qendror, të nderuar deputet të Parlamentit të Kosovës, policie Kosovës, ushtarë dhe oficerë, përfaqësues të gjitha shoqatave që jeni prezent këtu, përfaqësues të mediave, të nderuar qytetarë të Gushtrisë, qytetarë të gjithë Kosovës, të diasporës dhe trojëve shqiptare, të gjithë ju të pranishëm në këtë tubim përkujtimor, që sot keni ardhur për të nderuar gjakun e 116 martirëve këtu në studimet e Gushtrisë. Mirë se keni ardhur dhe faleminderit të gjithëve që keni ardhur të nderoni dhe lehtësoni dhimbjen e këtyre familjarëve, që tani e 25 vite kërkojnë dhe presin drejtësi. 25 vite më parë në këtë vend u la me gjak, e ky gjak u bë dritë që Kosovës ja solli lirinë. Këtë liri Kosove e solli lufta e lavdishme ushtrisë lirimtare të Kosovës, që lindi nga populli e që solli gjaku i dëshmorëve dhe i martirëve dhe mbështetja e aleatëve të NATO-s të udhëhequr nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për të gjithë këta që në ndihmuan në luftën tonë të drejtë për liri dhe pavarësi dhe bënë për neve, për shlirimin e vendit tonë nga armiku i egër e shëkullor, u jemi mirë njës edhe mjeqve edhe aleatve dhe do të përcjellim brez pas brezi. E saj përket drejtësis, nuk jemi të kënaqur sepse ka një kriter selektiv të zbatimit të drejtësis ndërkontare. Deri sa, sot, po festojmi, po përkujtojmi masakren që tronditi opinionin ndërkombëtar, drejtësia ende nuk e ka thonë fjallën e tyre, dhe kriminellet enden lirëshum dhe të lirë. Ndërsa shlirimtarët që udhëheqin luftën dhe mbrojtën vendin mbohen në burgje me akuzat e fabrikuara. Të dashura familje të martirëve, sot e gjithmonë jemi me juve, sepse ky gjak u derdh për këtë vend e këtë liri, e ky vend është i të gjithve e lirin po e gëzojmë të gjithë ne. Kjo Kosovë që u la me gjak brez pas brezi, në thret të gjithve për unitet e vëmendje. Ashtu si shtët një fjale popullit, uj fle e anë miku nuk flenë,
ndërsa Ismail që mali thot, femija që fle rritet e kumbi që fle zhduket. Ne nuk e kemi renet të flejm, e madje as të kutemi, sepse kemi hasmen të pabes dhe kemi kojsi, që gjumin e bën në Serbi e ëndrat i shenë në Kosovë. Këtë në rikujton edhe shtatori i vitit e kaluar, kur bandat kriminale serbe sulmuan veriun e Kosovës e në mbrojtjet e suverenitetit ra heroikisht dëshmori Afrim Bunjaku. Sot me te përse kur kemi nevoj të jemi të bashkuar, si kur tani në këtë përkujtim që jemi bashkuar të respektujmë gjakun e martirve të derullut për liri. Lavdi dëshmorve dhe martirve të kondit. Ju falënderit, kryetari Drizi. Fjalën i kaloj presidentes së Republikës së Kosovës, shkëlqësisë së saj, zonjës Vjosa Osmani. Shumë të nderuara familje të studimës dhe të gjithë pushtris, i nderuar kryeministër Kurti, i nderuar kryetari komunës zoti Drizi, të nderuar kryetar të partive politike, të nderuar deputet, të nderuar ministra, të nderuar familje e ish presidentit Thaçi, të nderuar përfaqësues të Forcës së Sigurisë së Kosovës, të Policisë së Kosovës, ministra, e mbi të gjitha familjarë të martirëve të studimës, familje të dëshmorëve të martirëve, si dhe shoqata të dalë nga lufta e UÇK-s. Në 25 vjetorin e masakrës së studimës, jemi sërish këtu për t'i përkujtuar 116 civilë, ndër të cilët shumë fëmijë, ndër të cilët edhe gra shtatë zëna, të cilët makineria e regjimit gjenocidal të Serbisë brenda 2 orësh i vrau vetëm pse ishin shqiptar. Është vështirë që të gjenden fjalë për ta shprehur në mënyrë të durr thellësinë e pikëllimit që të gjithë ne në Kosovë ndjejmë për jetët e humbura dhe për familjet që u prekën nga ky akt barbar. Si shtet e si komb, ne ende duhet të përballemi me plagë të hapura e dhimbje të papërballueshme, sepse fatkeqësisht, pothuajse në çdo komunë të Kosovës, në çdo qytet e në çdo fshat, njësoj sikurse këtu në studime, qytetarët tanë kanë përjetuar masakra të tmerrshme ku egërësia e okupatorit serb shkoi përtej imagjinatës njerëzore. Mizoritë e tilla janë dëshmi e fuqishme se sa e domosdoshme ishte lufta jonë për liri. Janë dëshmi e fuqishme e të drejtës sonë dhe e konfirmimit të faktit të njohur botërisht se Kosova ishte viktime agresionit, teksa Serbia shoviniste ishte agresore. Se Serbia kreu krimet, ndërka që Kosova mbronte vetë vetën. Këtë të vërtet do të mbrojmë kudo e kurdo, nga se lufta jonë qlirimtare ishte luft për liri, luft për mbrojtjen e të drejtës së dignitetit tonë, për mbrojtjen e shtëpisë sonë, njësoj si kurse bëri se cili dëshmor, se cili hero dhe se cili luftetar i ushtrisë qlirimtare të Kosovës në krye me komandantin legendar Adem Jashari. Në këtë përvjetor të masakrës së studimës, jemi për krah familjeve të 116 martirëve sepse ata janë dhimbje e gjithë Kosovës. E njëkohësisht janë obligim i Unit i Përbashkët për të siguruar se drejtësia do të vendoset. Lufta jonë për drejtësi nuk ka mbaruar ende. Fatkeqësisht sepse përballë kemi një Serbi me mendësi të kohës së Miloševićit. Por jam e bindur se të gjithë bashkërisht do të ngadhnjejmë sërish në këtë përballje, sepse e vërteta është në anën tonë dhe drejtësia do të vendoset pavarësisht se sa të vonohet ajo. 2 maji i vitit 1999 ishte i kopshëm për studimin, nga se regjimi kriminal serb me një operacion shtetror ekzekutoi brutalisht shqiptarë të pafajshëm, shumë prej të cilëve u ekzekutuan nga afërsia dhe me gjakftotësi. Kudo që shkojmë në Kosovë, në veçanti këtu në studime, dëgjojmë rrëfime të nënave, të cilat na tregojnë të njëjtën gjë. Mënyrën se si fëmijët u amorën nga prehri, mënyrën se si fëmijët u andohen nga duart, dhimbje e papërshkrueshme, por në të njëjtën kohë motiv për gjithë së cilin prej nesh
që kur mos të dorzohemi në luftën tonë për drejtësi. Prandaj në këtë betej, kujtesa historike është arma jonë më e fuqishme. Ajo dëshmon për mizorit e kryera në amër të tiranisë dhe shtypjes dhe në obligon të imbajmë përgjegjes autorët për krimet e tyre. Duke mbrojtur e ndarë të vërtetën, ne nderojmë kujtimin e atyre që kanë rënë dhe sigurohemi që kjo e vërtet të bartët ndërbreza në njërë që krimet e tila mos të përsëriten më kur. Ne sot nderojmë edhe luftën heroike të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, luftëtarët e luftëtarët Trima e Trimresha, të cilët qëndruan në vijën e parë të betejës për lirin e popullit tonë. Ata qëndruan të palëkundur në angazhimin e tyre për kauzën e qlirimit, shumë nga të cilët dhan jetën për idealin fisnik të lirisë. Guximi, sakrifica dhe vendosmëria e tyre palëkundur në shërbejnë si frymëzim për të gjithë ne. Na kujtojnë se liria nuk dhurohet, por fitohet me luftë, me sakrificë dhe vendosmëri të palëkundur. E me gjithë se plagët e luftës dhe të ditës së kopshme në studime nuk do të shërohen kur plotësisht, shpirti i banorve këto mbetet i pathyer. Studimja tashmë është ringritur, teksa banorët krahas me shpresën për drejtësi, shikojnë ka e ardhmja dhe e qojnë Kosovën për para. Pavarësisht dhimbjes së pa imagjinueshme në për të cilën kanë kaluar qytetarët tanë, edhe studimja, edhe e gjithë Kosova, e mbajnë të freskët dhimbjen për më të dashurit, për deri sa të gjithë bashkë punojmë për një Kosovë, edhe për herë të lirë e të zhvilluar. Për herë do t'i kujtojmë martirët, nuk do t'i harrojmë asnjëherë, sikurse do t'i kujtojmë të gjithë ata që ranë për lirinë e Kosovës. Lavdi e qoftë i përhershëm, kujtimi për martirët e studimës dhe të gjithë të rënët për liri. Nderuari kryetari i komunës së Vushtrisë, zotëri Ferit Idrizi, i nderuari kryetari i komunës së Mitrovicës, zotëri Bedri Hamza, të nderuar deputet të Kuvendit të Republikës, i nderuari ish kryeministër Radinaj, familjar të ish presidentit Thaçi, të nderuar veteran e invalid të ushtrisë shqiptare të Kosovës, të dashura nëna dhe familjarë të tjerë të dëshmorëve martirëve të kombit, të nderuar të pranishëm, zonja dhe zotri, motra dhe vlezër, sot nderojmë me 2 maj 1999 ata që u vranë e të cilët s'janë më me ne. E nderojmë edhe juve që jeni këtu e që ndroni të fort për kundër vuajtjes e humbjes madhe gjatë luftës. Krahas sakrificës e të rënve, e çmojmë qendresën e popullit. I përkullemi popullit Kosovës që nuk u përkull para terrorit sërbis. Këtu në më pak se 2 orë janë vrarë 116 persona nga 19 vjeç e deri në 84 vjeç, civil të parmatosur, refugjat nga shumica e fshatrave Shalës dhe rrethit të Vushtrisë. Vrasjet janë kryer nga policë paramilitar serb, për grumbullimin e njerëzve nga krejt rajoni i Shalës e ka bërë ushtria e rregullt serbe. Dëshmitarët thonë t'i kenë dëgjuar duke komunikuar në radiolidhje mbi numrin e të vrarëve e duke thënë pak është vazhdoni më tutje. Masakrat mërshme studimës nuk kanë ndodhur vetme. Ajo radhitet mes masakrave kundër shqiptarëve dhe pas gjenocidit të Srebrenicës. Në dimrin dhe pranverën e vitit 1999, janë aq shumë masakra të kryera nga Serbia në Kosovë. Andaj, veçanërisht këta muaj, u përkushtohemi për kujtimin të viktimave, të masakrës Krushës Vogël dhe Krushës Madhe, masakrës ndaj familjes Berisha, masakrës e Zbicës, masakrës mbi familjet Bogujevse, Duriqe dhe Lugaliu, masakrës Belegut në Deçan, të pastaselit në Ravvecë, Kralonit, Rezollës, Lubizhdës, Dyzit, Mejës e të Korenicës. Dje ishim në Nabërgjan të Pejës për të përkujtuar të vrarët me 1 maj e sot jemi këtu bashkë në studimet të Vushtrisë. Numri masakrave është dëshmi e karakterit gjenosidal të shtetit sërb. Presidenti aktual i shtetit sërb është ministri i propagandës të asaj kohë.
Pra, ne jemi të qartë në vullnetin tonë për drejtësi dhe në kërkesën tonë për vlerësimin e duhur të gjenocidit. Krimet kanë ndodhur para një çerek shekulli, por 25 vite janë më pak se vitet e karrierës presidentit Serbis. Mungesa e dënimit të kriminalëve serb është faji i dytë mbi viktimat pas përfaqësimit të shtetit serb prej ministrit Milošević. Pra duhet drejtësi për viktimat dhe jo respekt për shtetin që nuk ka kuptuar asgjë sepse mohon çdo gjë. Duhet njohje plot dhe universale e masakrave në kushtet kur është pajo Serbi që ndërmerë përstëri nisma si agresioni terrorist në Banjsk apo radhikja e forcave në kufit vendit tonë. Për balë terrorizmet shtetëror ka vetëm një veprim, të bëhet drejtësia si domosdoshmëri universale për gjitha viktimat. Ky është kushti i parë për paqen, ky është kushti për stabilizimin e vërtet të së ardhmes në rajon. Shteti Serbi sotëm i mohon masakrat që kanë kryer ushtarët dhe policët e tij në bazë të strategjive gjenocidale me emrin Patkoj dhe me pasoj vrasje dhe deportime masive spastrim etnik të Kosovës. Pa drejtësin për viktimat shqiptare, për fëmijët dhe pleqt e studimes, për gratë dhe burrat e këtij vendi, Serbia nuk radhitet dot mes shteteve dhe kombeve që ndërtojnë të ardhmen e tyre mbi vlerat njerëzore. Masa e krimit e detyroj edhe natën atë botë të ndërhyndë. Nuk mund të mos jepë drejtësia për një masë të tillë krimi. Të nderuar të pranishëm, të merri 2 majit vitit 1999 shkaktoi humbje të pakthyeshme dhe dëm të pariparueshëm. Për këtë dhe krimet e tjera të kryera nga Serbia, për herë të parë në regjistrimin e popullsisë, kemi përfshirë pyetësorin e dëmeve nga lufta 1998-1999 në ekonomitë familjare dhe në humbjet në njerëz. Ky regjistrim që vazhdon deri me 17 maj, krahas një pasqyre të së tashmes, gjithashtu do të na siguroj bashkarisht edhe një evidencë të së kaluarës. Për të dokumentuar me saksi gjitha krimet anë mbanë Kosovës, tash e kemi të funksionalizuar edhe Institutin e Krimeve të Kryera gjatë luftës Kosovë, andaj ju bëj thirrje gjithve, secilës e secilit, që të kontribuoni me të dhëna e me dëshminë këto dy procese kaq të rëndësishme për Republikën tonë, për historinë tonë dhe për të ardhmen tonë. Të dashura motra dhe vëllezër, nën peshën e kujtimeve të rënda si popull, kemi zgjedhur të jemi të fortë, të bashkuar në dhëmbje, por edhe në shpresë. Ne kemi mbijetuar dhe kemi ndërtuar jetën e re. Le të vazhdojmë të qëndrojmë bashkuar në kujtimin e dashurve tonë, për kushtimin, për drejtësi, e të frymzuar nga buzëqeshjet e fëmijëve. Fëmijët që lindin dhe porriten në liri janë dëshmi e fuqishme asaj që kemi arritur dhe shpresës që mbartim çdo ditë. Ne po vazhdojmë të ndërtojmë e forcojmë Republikën e Kosovës së bashku, për ata që dhanë jetën e tyre dhe për ata që do të jetojnë pas nesh, duke siguruar që asnjë brez tjetër të mos përjetojë terrorin që ne kemi jetuar. Do të vazhdojmë të vinë këtu çdo vit për nderimin e 116 civilëve, ashtu siç është bëjmë në çdo vend Kosovës ku krimi ka lënë të vdekur njerëzit tonë dhe të gjallë dhëmbjen tonë. Deri te nderimi universal i drejtësisë, e drejtë ngavnimit konkret të drejtësisë, homazhi shtetëror do të jetë sistematik. Masakrat dhe viktimat janë sa çështje shtetërore e kombëtare e jona, aq edhe e drejtësisë dhe ndjeshmërisë ndërkombëtare. Për kujtim i përjetshëm dhe drejtësi e domosdoshme është thirrja dhe mënyra jo. Të rënët për liri nuk do të jenë kur të harruar. Roft forca dhe shpresa që ne alan. Roft e qoft populli ynë liridashës. Lavdi! Ju falënderit, Kryeministër Kurti, më lejoni që në vazhdim fjallën t'i kaloj kryetarit të komunës së Mitrovicës, zotriut Bedri Hanza. E nderuara Presidente Republikës Kosovës, shkëlqësia ju e zoni Osmani, e nderuari Kryeministër i Republikës Kosovës, zoti Kurti, e nderuari zoti Haradinaj, kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, ish kryeministër i Republikës Kosovës, i nderuari zoti Idrizi, e nderuara zonja Thaçi, i dashur e drejtë,
i dashur Basa Bajram, të nderuara deputete të Kuvendit të Republikës Kosovës, deputet të Kuvendit të Republikës Kosovës, i nderuar ministër zoti Maqedonci, shoqata dalur nga lufta, zonja dhe zotri, gjithë ju të pranishëm. Sot, në përvjetorin e 25, si në çdo përvjetor tjetër, bashkëndjej me ju dhimbjen tuaj, për me të dashurit tuaj që u vranë e u masakruan pa mëshirë nga forcat kriminale serbe. Masakra e Studimes, si një nga më të mëdha në gjithë Kosovën, është dëshmia e gjallë e asaj në për të cilën ka kaluar populli i Kosovës drejt rrugës për liri. 116 civil të vrarë, masakruan, fillimisht u debuan nga shtëpitë e tyre, u plaçkitën, u torturuan dhe u vranë në mënyrën mesnjerëzore vetëm pse ishin shqiptarë. Ata ndonë nga kolonat e gjata të shqiptarëve për të vrarë në sytë e familjarëve. Nuk u përsyen as fëmijët, as të moshurit dhe as gratë. Kjo masakër është plagë e hapur e secilit prej nesh, e veçmas për ato familje që humbën vajzën, djalin, gruan, prindrit e fëmijët. Është testament për të dëshmuar përpjekjet genocidiale të Serbisë dhe spastrimit etnik në Kosovë. 2 maj është ditë e përkujtimit e dhimbje, por edhe forcë që gjithë ju keni gjetur brenda vetes, për të vazhduar e për të ndërtuar jetën, shtetin e Kosovës mbi themelet që bën mbi gjakun e tyre. Të nderuara familje, që edhe sot lot dhe dhimbja ka mbuluar fytyrat e juaja, si 25 vite më parë. Martirët nga masakra Studimes nuk janë vetëm emra të listuar në këtë memorial, por forca më e madhe për gjithë ne që të kërkojmë drejtësi për gjitha krimet e kryera në Kosovë nga Serbia. Ishin forca më e madhe për të vazhduar rrugën e nisur nga vetë ata për Kosovën e liruar dhe të pavarur. Lavdi. Ju falënderit kryetar Hamza. Ftoj në vazhdim ish kryeministrin e Republikës së Kosovës, zotrin Ramush Haradinaj, për një fjalë rasti. E nderuar presidente Osmani, kryeministër Kurzi, e nderuar kryetari i Voshtres, Ferit, e nderuar kryetari Mitrovicës, koleg Vedri, minister, shumë respektuar familje Thaci, Lume, Endrit. Jemi bashkësot shumë prej nështur që të nderojmë kujtimin e trenëve për liri të ditës së sotme, përshëndes Bacen Bajram, e familjarët e martirëve që i kujtojmë sot, bashkëftarë të UÇK-s gjallë, dashur fëmijë se është shumë dhe jeni në kam, nuk do të preki ato që me fjallë matë mira i thani presidentja, kryeministri, folësit me radhë, po mendoj që javlin në këtë ditë me studi që për vizionin tonë, e cili është vizioni jonë, qëli është destinacioni jonë, ku dojmë e mëri ne, nëse sa kemi qenë në rogri, destinacion e kemi pas lirin, atër kemi rrëktu dherin liri, edhe me sakrificë, pra edhe me jetrat e njerëzve tonë më dashër. Pas liris, kishim demokracin, edhe kemi po më të miren me dërtu demokracin, misionet demokratike. Kishim pavarësin, destinacion, dhe ja arritëm, jemi të pavarën. A kemi qëllime tjera, cilat janë, si t'i arrim ato, mendoj se kjo është pyetja që nderon trenet për lirinë gjithë brezave, jo vetëm Vushtrin. Pra ne kemi destinacioni vetëm për ne është NATO. Edhe pse duhet me thonë këtë vend, sepse vetëm kur jemi NATO, jemi sigur që nuk na përsëritet kjo që na ka ndohë kështu si këtu, e ku do që jemi. Edhe mendoj se në çdo përvjetor duhet ta tregojmë sa afer jemi këti destinacioni, për ata që kanë orë këtu shpariher, e përdurin navigacionin. Po navigacionin të shmi apë adresën, ku përshkojmë, unë nuk e sa që jemi në rrugën e duhur, pra për adresën ku kemi me mëri, sa pra mjaft dobësi dhe mjaft shive në këtë rrugën. I për që më kujtimi për trenë për liri. Ju falënderit, ish kryeministër Haradinaj, të ndëruar të pranishëm. Shumica e të rinjve të cilët gjende në mesin ton janë ato foshnjat dhe fëmijët e vegjel që në 2 majin e vitit 1999
fatkeqësisht u masakruan prindrit e tyre dhe familjarët e tyre. Ata atë kohë nuk dinin se ç'po ndodhte, por të qenurit në lëkurën e tyre mund të rrëfej më së miri se sa e vështirë është të rritesh pa praninë e tyre. Fatkeqësisht shumë nga ata nuk mbajnë mend as fytyrat e prindërve, por kanë krijuar imazhet e tyre nga rrëfimet e familjarëve dhe të tjerëve për ta. Duke dashur që shteti ynë të mos u jis asnjëherë më shumë tokat tona me gjak, më lejoni që fjalën t'i kaloj familjarëve të martirëve, në emrin e tyre ftoj zotëriu Ardian Gërguri. Kryetari i komunës, zotëri Ferit Idrizi, e nderuara presidente e Kosovës, zonja Vjosa Osmani, i nderuar kryeministër, zotëri Albin Kurti, të nderuar përfaqësues të institucioneve, të nderuar familjar të martirëve të lirisë dhe dëshmorëve të Kombit, të nderuar invalidë dhe veteranë të UÇK-s, të nderuar të pranishëm. Në secilin përvjetor të studimes dhe masakrave të tjera anë mbanë Kosovës, kujtimi dhe dhimbja për martirët e lirisë shtohet çdo ditë. Dhimbja bëhet edhe më e madhe kur sot e kësaj dite nuk janë dënuar për gjerësit kryesor të kësaj masakre. Sot e 25 vite më parë në fshatin studime të Vushtrisë, nga forcët ushtarake dhe paramilitare serbe u krye masakra më makabre ndaj popullsisë civile. Brenda një ore, atë mbrëmje u vran 116 shqiptar, fëmi, burra, gra e pleq. Mbrëmjen e dëmojt, kolona UNESCO për të strehuar në një vend më të sigurt. Policia dhe ushtria serbe, si dhe paramilitarët serb, e ndale kolonën. Ata si të tërbuar o sëllet dhe civilve shqiptar, vran familjarët tonë më të dashur. Atë mbrëmje pati edhe të plagosur, familjarët e tyre o për posit të japin ndim, por përpjekët e tyre ishën të kota. Pasi plaga që kishin në trup ishin të thela dhe vdekje prurse. Gratë dhe fëmijët gjatë natës ishin në mesin e të vrarve. Ata u bën rojë të martirëve të lirisë, kudhe nga gjaku i tyre, sot u ngritën themelët e shtetit të Kosovës. Urdhërdhënësit e krijuesit e masakrës së Sudimes dhe masakrave të tjera anë mbanë Kosovës janë të lirë, kurse shërbëtarët tonë gjenden në Hagë. Vallë, i thonë kësaj drejtësi, ne familjarët e martirëve të lirisë kërkojmë nga institucionet e Republikës së Kosovës që të bëjnë çmos që krijuesit dhe urdhërdhënësit të kësaj masakre t'i vënë para drejtësisë. Kur do të dënohem vrasit e vëtë dashurve tonë, atëherë do të ndjejmë qëtërim shpirtëror. Lavdi martirëve të lirisë, lavdi dëshmorëve të lirisë. Ju falënderit, zotri Gërguri, në vazhdim me rastin e kësaj akademie për kujtimore, ftoj për para ju shkëngtarin Fazli Rashica me një këngë premier me këngën Nderim martirëve të studimës. E më pastaj, Tuana Grabovci do të paraqitet për para ju me një monolog. Oh,
Shenjet që Kosovës pi mungojnë bitë e saj. Ku janë? Ku janë? Pse nuk po mendoni për dëshmorët? Ata janë gjallë. Gjallë janë. Për lule e për jetësis u bën vetëm sepse janë shqiptar? E on? E jo? Sa thamë e sa menduam për ata? Jo, jo, nuk e kemi halal. O pash zotin, pash dheon, dë bëhemi njëher një e ti themi botë se ne jemi një. Si lap, si drenit, si dugagje, një jemi. Një jemi edhe në Tiran, Tetov, Preshev, Shkop, Medvegje, Bujanavc. Mos ti harrojmë se mjaft më lëshuam toka. O zot më jep fuqin t'ju shkoj pra mbive tanë. E t'ju them se dhimbjet mdha ka Kosova për ju. Ka Shqipëria e Qamëria. O Zot, si kur t'kisha fuqin, t'ju jepja një bikuj. Se ju kanë tharë buzët, ju ka tharë shpirti për Kosovë. E nesër, kur zbardhë mëngjesi, shpirti do t'ju gëzohet e buza do t'ju qeshë. E ata presin e dëgjojnë se mos dikosh po i thret. Po, po, Kosova i thret. I thret Kosova se shumë ne t'u plakëm pa ata. Po Kosova prap i thret. Faleminderit. Në vazhdim, toj që si pas radhës në grupe për të vinë për të vendosur kurorat dhe buqetat me lule. Fillimisht, presidentja Osmani dhe kryeministri Kurti.
Më pastaj kryetari i komunës së Gushtrisë zotri Idrizi së bashku me kryetarin e komunës së Mitrovicës zotri Hamzën. E më pastaj ish kryeministri Aradinaj me grupin e tij. I përjetshëm qoft kujtimi për trenet. Miru takofshim në ngjarjet e radhës. Yeah.